Del në treg numri i ri i revistës Familja për muajin shkurt. Në këtë 15 vjetor të krijimit të saj, revista Familja vjen me një sërë materialesh interesante, ku ndër të tjera mund të lexoni. Për ku këto marshime? Populli francez në marshimin drejt lirisë parë në një tjetër prizëm. Barazia gjinore në këndvështrimin islam, mësim, besimi dhe shkolla publike. Edukimi i fëmijëve përballë realitetit familjar dhe shoqëror. Temperatura e lartë tek fëmijët, çfarë duhet të dimë? Keqkuptimet që mbart dashuria. Pse nuk duhet të postojmë foto të fëmijëve në Facebook? Një udhëtim në bukuritë e harruara të liqeneve të Lurës. Gjithashtu, në fokus të këtij numri janë edhe informacione të tjera interesante, si kuriozitete të larmishme apo disa ide se si të zbukuroni shtëpinë tuaj. Për më tepër, ju ftojmë të shfletoni online numrin më të ri të revistës Familja. Revista Familja, aty ku familja është në qendër të vëmendjes.